Marrëdhënia e re që quhet bashkëjetesë nuk ka rregulla të caktuara marrëdhënies të partnerëve. Mirë, pak e ngarkune, po mirë. Mirë se erdha. Ti jeni sa mirë që çka më keni prur. Edhe unë kam një tmit që kafen vet nuk e pi, edhe dritoni është tipi që nuk ma kërkon, edhe unë harroj me çit kafe, kështu që vetë kur del prej shtëpisë pa më fal deri për kafe. Kjo është tuponi me rre për ato që ka vesha, din ka tri në mësohet dhe ti që shbohet. Që të mbohet dhe. Po, në din qka, skena, as kush nuk është, të lutem vazhdo, procedo. Kishë mirua? Po, me njëherë. Së kishë obligu asë njëherë, asë në kishë njëke, që nusë, asë është këllë që asë kemi ju që të ka një qaja në isanë. Jo, asë pak. Bile, bile, një shua që janë jam thëtë, shuqyr që të një maherët, edhe di që... A dhe një thujë gjithë fjallë të njëta, se kur ndryshë ishe do këshu bajatë, kur kishe maherët. Për prindë. Këte e më ngushin edhe atë për e gjej, për e përzim në gjellë, më përzim të qo. Beta me goj hapun, edhe e tha, tha kish pas uj, tha ishtova uj, tha edhe përzim. Astritit nuk i pëlqen shumë futbolli. U lumi atë. Është muzika. Pasi t'jeni dashuruar tërësisht në personin e zgjedhur nga vetë ju, atëherë sigurisht që edhe prindrit e ti meritojnë dashurin nga ju. Fundja, ata janë meritor për një pjesë të madhe të ndërtimit të ti si njeri. Tashmë, njeri ju i zemrës, i përzgjedhur nga vetë.